Banorët e fshatit Grykzez në qytetin e Leshës ndodhen në gjendje të mirueshme për shkak se ka mungesë të infrastrukturës rrugore, por edhe ujë të pishëm. Edhe pse banorët janë ankuar disa herë te instancat përkatëse, ende nuk kanë marrë asnjë zgjidhje për problemet e tyre. Kjo është gjendje e rrugës së fshatit e cila prej të paktën 20 vitesh nuk një investime. Ajo është amortizuar kryesisht, ndërsa janë vetë banorët që e mirëmbajnë për shkak se nga pushteti lokal nuk është vënë kurrë dorë. 2002 ishin për shembull, edhe kënej është i kështu në këtë gjendje. Veç sa kanë punu banorët e kanë shtrujë fije se këtu ka kanë bën kanal, këtu mushet blat me ujë, është e kanë për mall fëmijët e shkollës me kalu. Më shku në shkollë. Ka gjithë kohën, ka shumë vite kjo rrugë, nuk është marrë ndorë kurrier për i te parku, dherë këto në lojë ku po flasim. A ka shtirë me levizë? Me levez me makina shumë me vështirë është. Për banorët qetësim është edhe për roj fshatit i cili sa herë ka rreshje, vërshon dhe shkakton për mbytje në përbanesa. Këtu bëjmë nga këtu e dherë këtu. Edhe për unë se delë këto për tejna, delë edhe ka nevoj për pak. Për me vendos edhe një ujë, këto një detubacione. Sigurimi ujë të pishëm është sfidues për banorët e fshatit Grykzez. Ma kesh s'ka si ina, vishtë të mush me kova. Nuk ka, ma kesh, nuk ka. Ku e mushtë? Mushim për lojë, kush e ka marrë një pikuj, si ka pas forca dveta me shumë mundime, që të shkoj me mushim? Të gjitha këto problematika janë dhënë si premtim elektorale për të zgjidhur, por deri më sot, askush nuk ka kthyer syt nga banorët e këtij fshati.